Qysh e merr ti titullin opinionist? Kush ta jep ty këtë titull? Vet. Talenti është. Se te ki talentin, fal, fitu. Çaj me profesion? Opinionist. Kur gjë? Kushtë, me sen caktu me s'kam, po opinionist këtë kismet. Opinionista, kujdes, sepse tregut dhe medjave në Republikën e Kosovës së shpejti do t'i bashkohen tre opinionista të rinj, tre djemë të rinj cilët tregu nuk i njeh, publiku nuk i njeh, por e kanë një mision. Cili është ai mision? Së shpejti kena me mësu në Logjik Ekonomi sonte. Mirë se erdhët, djem. Më pëlqej, pëlqej qosja, pse e them këtë, këtë e them për arsye se për një më pëlqej qosja, apo një. Mirë, masi ka pëlqy qosja, apo prezentoheni fillimisht edhe cili është misioni juaj? Prezentohet vetëm? Ja, pa qosje s'ke. Ja, ja, pa qosje qosjen e pat. Më pëlqej. Faleminderit për ftesën. Jemi nderuar, si gjithmonë të jem në studion tuaj, pse është hera parë. Ne jem, unë jam Afrim Bryli. Afrim Bryli, okay. Po, Bryli na ka metë ashtu mahallës tonë, nuk e di pse. Nuk e kam hala qartë. Jam opinionist i ri, edhe ju them plejadës vjetër të opinionistave që është ardh një gjak i ri. Është ardh që me të vërtet keni m'u çudit. Gjak esëll. Qështë. Dhe me thonë... Ne je blet, ne je blet. Ne jem talenta. Jem talenta kësaj pune. A mundesh me më tregu se qysh e merr ti titullin opinionist? Kush ta jep ty këtë titull? Vet. Talenti është. Se te ki talentin, fitu. Çaj me profesion? Opinionist. Kur gjë? Kushtë, me sen caktu me s'kam, po opinionist këtë kismet. Okej, mirë, kthehemi te ti. Prezentohu të lutem? Unë jam Faik Zenuni. Faik Zenuni. Faik Zenuni, drejtor. E, qysh e tha edhe kolega, jemi një gjak i ri që dojmë me hi n'treg. Aha, po. Që doni, apo keni kërkesë? Jo kërkesë, po e kemi njëri që na përgatit neve, është një dorë Me gjashtë gishta. Me dorë me gjashtë gishta, që është tu na përgatit. Okay. Dorë e zgjatur. Dorë e zgjatur, e zjarrtë me gjashtë gishta, që është tu na përgatit të drejtor me na shti në treg edhe me bo bo me ndrru pak e qasjen e... Nuk është naj qëllim keq, apo nuk është naj jo, dorë e jo. zgjatun... Me ndrru lojën, me ndrru lojën. Ja, ja, ideja e dorë e zgjatun është që ta kërun dhe më unë pikë të ujtë, të bishti, ah, të në qofë me Ajo dorë e zgjatun e... Ja, ja, ja. Jo, jo, është dorë e zgjatun. Këtë them se gjashtë gishta janë ma shumë se pesë. Ta, e kuptoj. Prezentohu të lutem. Faleminderit. Unë do më unë jam Liri Denuka. Jam tash opinionist do më unë me gjak i ri, apo një. Po, pse e them këtë? Këtë e them sepse rishtazi do më unë do të futem, do të kyqem nëpër ekranet tuaja të shtëpisë televizive. Mirë tash, masi që të tretë u prezentu. Po, faleminderit. Çka i bjen gjak i ri? Gjak i ri, gjak i ri. Me çfarë misioni, me çfarë qëllimi? Na kemi, do më thonë, secili medium ka të sillësh, i kthen krejt debatet politike, secili televizion i ka opinionistat e tyne. Që të të prita, që të të prita. Çka bëni ju? Për çka jeni ju? Për çka? Na jemi për opinione. Për çashtë është. Dore zemër. Na jemi për opinione.